Me qenë se jam tu duke ju respektuar ju dhe audiencën tuaj, po ju tregoj një sekret. Unë kur shikoj dështimin e universiteteve, sidomos të qarqeve, të rrethëve, unë ndjej një gëzim të brendshëm. Ndjej një gëzim? Po, po tregoj cinizmin tim. Pse? Sepse tregon që ajo që unë kam besuar, beteja ime kundër atij ligji, nuk ka qenë as fallse, as e gabuar, dhe të paktën jeta ime ka një kuptim në këtë drejtim. Do thoni që ju gëzon fakti që çfarë po ndodh ju dha të drejtë me qëndrimin që keni mbajtur 10 vjet më parë? Jo. Është një gjë e si thua mikse, nga njëra anë dëshpërimi për realitetin, e dyta gëzimi që si ta them në një fjalë popullore, unë nuk e kam futur kotë.